Përshëndetje nëzënës të dashur. Unë quam Skender Halimi, mësimdhënës i gjeografisë. Sot do të jemi me lëndën e gjeografisë nga klasa e 9. Tema të cilën do të arsjelojmë quhet Republika e Shqipërisë, kurse njësia mësimore krajina malore qëndrore e Shqipërisë. Rezultatet që presim të arrim sot së bashku, dallon shtrirjen dhe karakteristikat natyrore të kësaj krajine, identifikon njësit më të vogla gjeografike të kësaj krahine, përshkruan shtrirën e luginave dhe fushgropave të kësaj krahine, pra krahines malore qëndrore, analizon pasurit natyrore të krahines malore qëndrore në Republikën e Shqipërisë, krahina malore qëndrore, shtrijet prej luginës të drinit në veri e drejt e lugina e devollit të mesëm në jugë. Në përëndim kufizohet me ulësirën përëndimore, gjatësia veri jug është 250 km, kurse gjërësia 80 km, me si përfaqe për 12.458 km katror, apo me rrëth 23.3% të teritorit të përgjithshëm të Republikës e Shqipërisë. Është krahina më madhe fiziko-gjografike e Shqipërisë. Ka relief të shumë lojshëm, me vargje malore në drejtim veri jug dhe veri përëndim, juglindje. Grumbuj masive shmalore, malsi me shtrirje të ndryshme me lugina e fushgropa. Në anën e djathtë të juaj, i kemi të vendosur dy regionet e mëdha gjeografike, pasi që në njësinë e kaluar mësimore kemi folë për ulëtësirën përëndimore, pra via e kuqe e ndërprerë tregon kufirin në mes të ulëtësirës përëndimore dhe krahinës malore qëndrore të Republikës së Shqipërisë. Klima në male, pra është malore, në fushgropa dhe në lugina është e mesme kontinentale, në këtë region ka dallime të konsiderueshme klimatike, me ndryqim të vogël diellor që shquhet qyteti i Kuksit, sasi të vogël të rreshjeve afër Korçës dhe me temperatura më të ulta në Shqipëri. Në këtë region rrjedhin dhe kanë burime të tyre disa lumej, si Drini, Mati, Shkumbini, Erzeni, Devolli e të tjerë, që janë edhe lumejt më të mëdhej të Shqipërisë. Ky region është i pasur edhe me liçene, si liçeni i Ohrit, liçeni i Prespës, një numër i madh i liçeneve akundajore, si liçenet e Lurës. Ka edhe liçenet e tjera, mirë po më të njohurat i kemi liçenet e Lurës. Në këtë region jetojnë rreth 23% e popullsisë së Shqipërisë, me afro 59 banorë në 1 km katror. Është dy herë më e banuar se krahina malore veriore, më rrallë e banuar se sa krahina malore jugore. Në kohët e fundit, nga ky region është shpërngulur një numër i madh i popullsisë, e cila është vendosur kryesisht në ulësirën përëndimore, sidomos në kryeqytetin e Republikës së Shqipërisë në Tiranë. Ekonomia e këtij regioni është e mbështetur në shfrytëzimin e pyjeve të kullotave për blegtori, kurse në fushgropa dhe lugina të lumeve në zhvillimin e bujqësisë. Rëndësi të madhe në zhvillimin ekonomik paraqesin edhe burimet minerale dhe turizmi. Ky region përbëhet prej dy tërësive të mëdha, pjesës veriore dhe jugore, kurse kufiri midis tyre është lumi Shkumbin. Në pjesën veriore të regionit bëjmë pjesë malësia e Puk Mirditës, vargmalet e Lurës, vargu i Korabit, malësia e Martaneshit dhe Qermenikës, vargmalet e Skënderbeut, lugina e Drinit e Zi, lugina e Matit. Në pjesën jugore të regionit bëjnë pjesë fushgropa e Korçës, lugina e Devollit, fushgropa e Pogradecit, gropa e Prespës, fushgropa e Prënjasit, gropa e Kolonjës dhe lugina e Shkumbinit të Siprëm. Tani do të ndalem tek veçorit e këtyre njësive më të vogla gjeografike. Malësia e Puk Mirditës shtrijet midis rrjedhës e Drinit në veri dhe luginës e lumit Fan i Vogël në jugë. Në morfologjinë e reliefit mbizotrojnë malet që janë të mbuluara me pyje e me pak me kullota. Kjo krahinë është e pasur edhe me minerale, si me bakër, me azbest, me kuarc dhe me disa minerale të tjera. Qendrat më të njohura urbane të kësaj malësie janë Rrëshenit dhe Puka.
Në orën e djathtë të juaj kemi pamje nga vendbanimi i Pukës. Vargmalet e lurës shtrihen midis pjesës së epërmit të fonit të vogël në veri, luginës së matit në perëndim dhe luginës së drinit të zi në lindje. Malet e larta kanë forma akundajore të pasura me cirqe të shëndruara në 12 liçene natyrore, që janë shpallur edhe si parqe kombëtare. Me rëndësi për zhvillimin e turizmit. Lokaliteti kryesor është Bulqiza. Këtu kemi një pamje të bukur. Vargu malor i Korabit shtrihet në skajnë më lindor të krahinës malore qëndrore, në veri kufizohet me drinin e bardh, në jug me lumin Radika dhe në përëndim me luginin e drinit të zi. Në këtë region janë zbuluar edhe rezervat të kuarcit dhe të bakrit. Këtë pamje, pra shumë të bukur, e kemi nga vargu malor i Korabit. Pra, këto janë vargjet malore të Korabit. Malësia e Martaneshit Qermenikës dhe Gollobërdës shtrihet midis pjesës së epërmit të lumit mat dhe fush Bulqizës në veri, lumit Shkumbin në jug dhe luginës së drinit të zi në veri lindje dhe matit në perëndim. Vargmalet e Skënderbeut shtrihen në perëndim të luginës së matit, fillojnë me vargun malor të Krujës në veri perëndim, deri te mali i Dajtit në juglindje. Mali i Dajtit është shpallur park kombëtar dhe është qendër për pushim dhe rekreacion. Luginat kryesore janë lugina e drinit të zi dhe lugina e matit. Në pamje kemi malin e Dajtit, një atraksion turistik në Republikën e Shqipërisë. Lugina e drinit të zi është trev agrare, shpatijet e luginës shquen për kultivimin e pemve dhe të vreshtave, qendrat më të rëndësishme në luginën e drinit të zi janë Peshkopia dhe Kuksi. Pra, kjo është pamja e luginës e drinit të zi. Njëra ndër pamjet e luginës e drinit të zi. Lugina e matit. Pjesa më e holt është mbuluar me liçenin e Ulzës, ku është ndërtuar edhe hidrocentrali i Ulzës. Qendra më e njohur është Burreli. Tani kemi një pamje nga liçeni i Ulzës. Kjo është lugina e matit, kurse këtu kemi pamjen e liçenit të Ulzës. Njësit më të vogla gjeografike në pjesën jugore të krahinës malore qëndrore. Fushgrope e Korçës është fusha më e madhe në këtë pjesë të Shqipërisë, me sipërfaqe rreth 300 km katror. Vendbanimi më i madh është qyteti i Korçës, në të cilin në vitin 1887 hapet shkolla e parë shqipe. Korça me rrethin është mjaft atraktive në zhvillimin e turizmit, sidomos parku kombëtar Drenov, por është e njohur edhe Voskopoja. Pamjet që i kemi në anën e djathtë janë nga qyteti i Korçës. Kurse në pjesën e poshtme e kemi një pamje nga fushgropa e Korçës. Lugina e Devollit të Siprëm shtrihet në lindje të fushgropës së Korçës. Gropa e Prespës shtrihet në veri të luginës së Devollit, prej fushgropës së Korçës e ndon mali i Thatë. Në një pjesë e gropës së Prespës shtrihet edhe në territorin e Maqedonisë Veriore. Fushgropa e Pogradecit shtrihet në veri të fushgropës së Korçës. Liçeni i Ohrit dhe bukuritë natyrore përreth ofrojnë kushte shumë të mira për zhvillimin e turizmit. Qendra kryesore është Pogradeci, që shtrihet buzë liçenit të Ohrit dhe është qendër e rrethit. Lugina e Shkumbinit të Siprëm përfshin pjesën e siprme të këtij lumi, dallohet me relief dinamik mjaft të coptuar nga luginat e lumeve dhe është tipike, kurse pjesat e luginat e lumeve janë pjesë tipike bujqësore. Qendra më e njohur e këtij regjioni është Librazhdi, njëkohësisht është edhe qendër e rrethit. Kemi pamje nga Pogradeci, buzë liçenit të Ohrit dhe lugina e lumit Shkumbin. Nxënës të dashur, për detyrë shtëpie keni detyrat nga teksti bazë Gjeografia e klasës së 9, faqe 125
nga autorët Aslan Pushka dhe Nevzat Krasniqi. Nga unë Skender Halimi, deri në orën e ardhshme, miru pafshim. We'll be right back.